Në 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike SHBA-Shqipëri, Departamenti Amerikan i Shtetit përmes një mesazhi të publikuar në faqen e tij të internetit, është kthyer pas në kohë në 28 korrik të vitit 1922, atëherë kur Maxwell Blake, komisioneri amerikan në Shqipëri, i paraqiti ministrit të jashtëm shqiptar të asaj kohe dokumentin e njohjes së Shqipërisë si shtet nga SHBA, dhe vijon duke përshkruar mëtej marrëdhëniet mes dy vendeve deri në të tashmen, kur ata ndajnë të njëjtin angazhim për vlera demokratike, paqen dhe begatin ekonomike. Ndërsa në mesazh shkruhet se marrëdhëniet u pezulluan në 1939, kur Shqipëria u pushtua nga Italia dhe Gjermania, dhe më pas vendi u përball me 45 vite izolim nën liderin komunist, aty theksohet se pavarësisht ndërprerjeve të këtyre marrëdhënieve gjatë shekullit të kaluar, dy vendet krijuan lidhje të forta, se kaluan konflikte dhe vështirësitë dhe u shfaqën si aleat dhe miq të ngushtë. Me këtë histori në mendje, ne shohim drejt së ardhmes dhe gjithçka që mund të arrijmë së bashku në shekullin e ardhshëm. Në rrënjët e dy kombeve tona, është përkushtimi i përbashkët ndaj vlerave demokratike, paqes dhe përparimit ekonomik, të cilat janë themeli i këtij partneriteti të qëndrueshëm, shkruhet në mesazhin e Departamentit të Shtetit, i cili vijon më tej duke dhënë data konkrete të ngjarjeve që pasqyrojnë më së miri lidhje dhe bashkëpunimin e ngushtë mes SHBA-s dhe Shqipërisë.